Deputetja britanike Alicia Kearns është takuar në Britani me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, ndërsa ka ndarë në Facebook disa foto nga takimi me Osmanin, deputetja britanike. Shkruan se është jetike për sigurinë në Ballkan dhe Evropë që të mos lejohen aktorët armiqësor të rindezin konfliktin në Kosovë. Gjithmonë kënaqësi të takohem me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani për të diskutuar për sigurinë dhe stabilitetin në Ballkan dhe Evropë. Ajo është më të vërtet një fuqi dhe është jetike që të mos lejojmë aktorët armiqësor të rindezin konfliktin në Kosovë, ka shkruar Kearns në Facebook. Kujtojmë që presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në Britani mori pjesë në samitin e Komunitetit Politik Evropian. Ekspert amerikan David Phillips thotë se dinamikën e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë e ndryshon vetëm një ndërmjetësues amerikan. Ai thotë se Amerika duhet të përfshihet më shumë në dialog në mënyrë që të kalohet ngërçi aktual. Një bashkëkryetar amerikan do të ndryshonte dinamikën, le të kthehemi në strukturat e jashtme dhe të përfshijmë më shumë SBA-n. Kjo është mënyra më e mirë për të kaluar nga një ngërç në një proces ndërmjetësimi më dinamik. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pas shpërthimit të një granate pranë liçenit Ujmanit në Veri nga persona të panjohur, me çrast dy vetura të parkuara, njëra me targa vendore dhe tjetra me targa amerikane, janë dëmtuar. Njësitë policore relevante janë në vend të ngjarjes dhe po hetojnë rastin. Serbisë dhe qarqeve të caktuara mike me të nuk e lëvërdis normaliteti i krijuar në atë pjesë të vendit tonë, duke e humbur dikimin në këtë zonë. Nervoza u bëhet agresivitet, shkroi Kurti në Facebook. Edhe grupet e ndryshme kriminale, pak a shumë të lidhur me të, kanë humbur mundësinë për përfitime enorme, çfarë i patën për më shumë se dy dekada që nga çlirimi i Kosovës. Kjo është e dhimbshme, për ta dhe e vështirë e pranueshme, shtoi Kurti. Sipas Kurtit, sundimi i ligjit dhe rendi publik, siguria dhe paqja janë vlera themelore dhe interesi përbashkët i shoqërisë dhe qytetarëve bashkë me shtetin e Kosovës. Patjetër që institucionet e sigurisë marrë përbas profesionalizmin bashkohor dhe vullnetin e palëkundur, do të zbulojnë aktorin apo aktorët të këtij sulmi kriminal dhe do t'i sjellin para drejtësisë. Kjo pjesë, ashtu si të gjithë të tjera të vendit tonë me potencialin dhe bukuritë e saj, do të përdoret nga të gjithë qytetarët pa dallim. Ndryshe, liçeni Ujmanit është bërë pikë turistike për pushuesit kosovar që po shkojnë të freskohen atje ditëve të fundit, por zyrtarë të lëvizjes vetëvendosje kanë shfryzuar pamjet atje për argjenta partiake. Megjithatë, mbiun e liçenit prezent janë parë njësi speciale të policisë së Kosovës. Politikani dhe gazetari serb Radomir Dimic ka komentuar propozimin e qeverisë së Kosovës për hapjen e urës që ndan shqiptarët dhe serbët në Mitrovicë. Në emër të perspektivës multietnike europiane të Kosovës, Dimic ka përkrahur dhe përshëndetur qëllimin e qeverisë së Kosovës për hapjen e urës mbi Lubin Ibër në Mitrovicë. Është mençuria dhe politike racionale e kryeministrit të Kosovës që t'i njoftoi ambasadorët e Quintit dhe u ka dhënë kohë të mendojnë për këtë. Me të vërtetë ka qenë koha që të shfuqizohet ky vendim, që ishte ndar populli serb dhe ai shqiptar nga Mitrovica Veriore dhe ajo jugore. Këtë ka bërë regjimi monstruoz i Milošević-it, në politikën e cilit është vazhduar dhe po vazhdohet qëllimi i urës është që na bashkojë me njëri tjetrin, afërsisht që bashkon dhe integron njerëzit, lëvizin dhe të mësojnë të shikojnë drejt së ardhmes. Në këtë kuptim, liria e lëvizjes, qarkullimi i njerëzve dhe kapitalit është i paprekshëm. Mitrovica duket se mbetet një etër siç ishte dhe askush nuk ka të drejtë ta shkatërrojë dhe të shkaktojë dëm shtetarëve të saj, të cilët dëshirojnë të bashkëjetojnë dhe të bashkëpunojnë, theksohet në reagim. Hapja e urës është e nevojshme për Mitrovicasit. Serbët nuk kanë nevojë të friksohen, të kenë ankthe, nuk duhet dorëzohen para ndikimit dhe propagandës Beogradit, sepse duhet të nxitojnë para dhe kur me mazokinizëm. Përfundon reagimi i kryetarit të perspektivës multietnike europiane të Kosovës, Radomir Dimic. Eksperti amerikan David Phillips thotë se dinamikën e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë e ndryshon vetëm një ndërmjetësues amerikan. Ai thotë se Amerika duhet të përfshihet më shumë në dialog, në mënyrë që të kalohet ngërçi aktual. Një bashkëkryetar amerikan do të ndryshonte dinamikën, le të kthehemi te struktura jashtme dhe të përfshijmë më shumë SBA-n. Kjo është mënyra më e mirë për të kaluar nga një ngërç në një proces ndërmjetësimi më dinamik, tha ai. Deputetja britanike Alicia Kearns është takuar në Britani me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, ndërsa ka ndarë në Facebook disa foto nga takimi me Osmanin. Deputetja britanike shkruan se është jetike për sigurinë e Ballkanit dhe Evropë që të mos lejohen aktorët armiqësor të rindezin konflikte në Kosovë. Gjithmonë kënaqësi të takohem me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani për të diskutuar për sigurinë dhe stabilitetin në Ballkan dhe Evropë. Ajo është më të vërtet një fuqi dhe është jetike që të mos lejojmë aktorët armiqësor të rindezin konfliktin në Kosovë, ka shkruar Kearns në Facebook. Kujtojmë që presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në Britani mori pjesë në samitin e Komunitetit Politik Evropian.
Profesori universitar Milazim Krasnishi në një postim të tij në Facebook e reaguar pas rastit ndodhur sot në Ujman. Ai ka përthirrësh të kuptohet loja e Serbisë e cila po akton politikën pajisore për të ashtuar presionin në Bes dhe Shobas mbi Kosovën për asocionin. Sipas tij, gjendja në veri është konflikt i ngrirë që Serbia e shpërthen kur dëshiron. Nuk e kam qartë se është kaq e zorshme të kuptohen gjëra kaq të thjeshta. Ata na kanë trollosur vapa propaganda qeveritare. E pra në veriun në Kosovë situata është kështu. Lista serbe është më tutje dhe është partia kryesore e përkrahur direkt nga regjimi i Beogradit. Qytetarët serb që i kanë bojkotuar tërësisht zgjedhjet nuk participojnë fare në qeverisje. Qeveria e Serbisë financon arsimin publik, shëndetësinë, administratën paralele, pensionistët. Strukturat e shërbimeve sekrete serbe mund të veprojnë pa pengesa me ndihmën e popullsisë, sipas doktrinës Gerasimov. Prandaj parashitja si suksesi kryetarëve kullavëlarjes në Lishenje janë politika për vajtim. E vërteta është se Serbia po aktron politikën pajisore për të ashtuar presionin e BE-s në SHBA mbi Kosovë për asocionin. Shqiptarët do duhet të kuptonin deri tani se pa një zgjedhje politike, gjendja në veri është një konflikt i ngrirë, i cili shpërthen kur të dëshirojë Serbia.